Jill Tiden Mühlenbahn, Nummer 4. Oh, Vlad, jetzt gehen wir in die Halle, Tona. Pepsi Pesha. Deal. No way. Nuk dalë se ju do talën i me mua. Po kush do talët, ma? Unë do talëm. Apo bërk deri. Po ne me këtena talë gjithë jetë, ma do talët kjo me ne. Ba, ajo të qaj ka bo vetë sot, edhe ka halë si qeshim ne, si kanë qesh gjithë ke shkolla. Po që? Herë të rishani. E ditë gjithë ati. Po shumë? Deal. Nuk dalë, dedi, se do filoni do qeshni si të qeshi gjithë shkolla me mua sot. Gjithë shkolla qeshit, e? Pa. Kujtoj që i keshën babi, mos i këtë tre gune i bërë salet aty në të shkollës dhe kanë kuptu me dhones. Oh, daddy, go away! O ba, ajo nuk është mirë e pamin e jashtme, nuk njetë mirë me vetën. Oh, profesore, ku jep këshumë si për psikologjidi? Apo jep vetëm men, kotë në kotë lërë të poshtë? Pa, hegër të rëgjani! Nuk dalë, dedi, nuk e kam asgjë me ty, nuk kam asgjë personale me ty, e kam të gjithën me vetën, nuk ndihem rehat me vetën time, me pamjen time të jashtme. Së talë me motër. Po dilë me të keshën babi, se këtu je e sigur të jenë shpitate, po qa kemë të je e sigur të lutëm, dilë, dilë! Më premtoni që nuk do qeshni po dola? U nuk qeshe, është sigur, se mi janë qa busët nga i ftohti dhe po qeshe hapit plaga. Kurse unë jam i rridur dhe nuk qesh kotë. Unë po, mund qesh me barkderin kur zohet, kur përplasët, kur habuk, etjere tje. Po kotë, nuk qesh kotë në vla. Më premtoni që nuk do qeshni. Ta premtojmë. Thodim bav. A më ba, po qesh. A më ti barkderë, kur shkrive ti. Theuni dhe më shikoni në sy. Dedi fal. Nuk asë gjove qesh. Dedi ktheu dhe më shikoni në sy. Dedi! Për të rëzo, rëzo! Pesu rëzo, mama! Për shumë, për shumë! Ju ta shi të talë me mundë i t'im banjo! Dajë, më së futë, më së futë! A më për kderë se me nëzjerë dhorë, mama, më së futë, mama! Opa, opa! A të shkazi e! Sa nuk unë gopa duke qeshë! Jo, maj, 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 maj! Po qa patën i gocë? Po pse i prej dhe fjokët? Të pak të t'gjishelon për lukët! Nuk doja të njaja si gjithë tjerët, doja të isha ndryshe. Ndryshe? Po. Po ti e posi pjesët dërmuze e burrave shqiptarë. Ti me ke kellu me bunë. E ti qëtë ngoti, vele i varë se floriri dhe ikë për kotë dëshë pastaj. Më mjaftë të një dakord, ja fu dakord, jam bërë pishman. Gjithë nerva ja dhash ato lekët asaj parukjeres. Si, si, ke dhonë lekë. Me u pokë shumë! Normalo, dedi, dhash 20.000 lek që të më ljuhen të flokët bjonde në filim. Bëra ca foto, i hodha në Instagram asë një like, bolutës. Nuk më pëlqeu, i thash mi pri. Po më bëri ullje, nga 20.000 lek, 15.000 lek me mori, për prerjen. Dedi, t'i gjo, dua dhe 50.000 lek se dua t'ble një pal paruke. Unë nuk rikë shumë. O, dedi, qau. Po, qa bo? Ti pas nga rëgju gjithë që ti pinë e shpisë. Me këtë domë ekonomikë që nga ke bo, nuk kemi për të ngrejt më kokë. Qa koket ngrej, unë më dedi, nuk e shikon si jam për, nuk vjen keq për gocën tënde. Do më talin gjithë, o dedi. A, ta shi, bo burë, mos qaj. Je rrë dhe bukur mi. A dhe qa se jetu latë, nuk ka si gjotë keqë, vetëm të mira ke, vetëm të mira. Qa të mira shka? Nuk qo është më gjesë me flokët keqë. Nuk në arë gjo lekë për shampo, për budalishe, për gjona. Nuk në arë gjo korend me tharësën e flokëve. Më thuj më një të keshë, një! E kaj të keshë, o ba! Se kur të zia buve këtë, nuk e kam do të për flokës! O s'ka gjo! S'ka gjo më të radashur, se do të kafshen nga komët! Ja, u zjedh! Nuk kam nevoj për mbështetje me fjalë. Kam nevoj të më mbështesi me vepra. Ate do të mbështesun me vepra. Nuk të leti babi t'jeshe vet me kulacën këtë shpi.
sepse unë, si prind, do marë vendimin e rëndësishëm dhe të guximshëm. Që të qedhe bërderën të latsë!